Chili Peppers, que só era ódio do Getting Luar Drusha, na anterior de ser remix, que o grupo americano formou um vídeo em Yemiranjin e Tedit Etre. Na base de carreira, se calhou a dor cruzes de música funk rock ou stair rock alternativo. Tanina vjen një tjetër hit që është në prag të 1 miliard të klikimev. Do të gjojmë Europe dhe këngën e tyre The Final Countdown. Kënga është në albumin me të njëjtin emër që u publikua në treg në vitin 1986. Final Countdown ka qenë pjesë e shumë top listave botërore, ndërsa në Billboard ka qenë në vend të 8. Do të vijë një remix që shpresoj ju pëlqej shumë, sa dhe njëve të studio. Është pruar nga Alex Neil.